Pse grumbulli gjigant i cash i të Warren Buffett po trondit Wall Street. Për dekada me radhë, Warren Buffett është konsideruar si investitori më i madh në histori. Strategjia e tij e bazuar te durimi, disiplina dhe investimet me vlerë e ktheu Berkshire Hathaway në një nga kompanitë më të fuqishme në botë. Por në vitin 2026, një pyetje po dominon tregjet financiare. Se Berkshire Hathaway po mban pothuajse $400 miliardë cash ndërkohë që tregu amerikan vazhdon të ngjitet. Pas largimit zyrtar të Buffett nga drejtimi i kompanisë, shumë investitorë menduan se pasardhësi i tij, Greg Abel, do të fillonte menjëherë investime të mëdha. Por ndodhi e kundërta. Në tremujorin e parë të vitit 2026, Berkshire Hathaway rriti rezervat e saj në një rekord historik, prej $397,4 miliardë. Kompania vazhdoi të shiste aksione, të përfitonte miliarda nga bonot e thesarit amerikan dhe të refuzonte ndjekjen e aksioneve të mbivlerësuara të teknologjisë dhe inteligjencës artificiale. Ky vendim ka ndarë Wall Streetin në dy kampe. Disa besojnë se Buffett dhe Abel po përgatiten për një krizë të madhe financiare. Të tjerë mendojnë se Berkshire humbi mundësinë më të madhe të dekadës, duke mos investuar agresivisht në kompani si Nvidia, Microsoft, Amazon, Meta dhe Alphabet. Realiteti është shumë më kompleks. Se Berkshire Hathaway vazhdon të shes aksione. Gjatë viteve 2023 dhe 2024, tregu amerikan përjetoi një bum të jashtëzakonshëm. S&P 500 u rrit me rreth 26 në 2023 dhe afër 25 në 2024, ndërsa shumica e investitorëve u hodhën drejt aksioneve të AI dhe teknologjisë. Buffett bëri të kundërtë. Ai vazhdoi të shiste. Rezervat cash të Berkshire pothuajse u dyfishuan vetëm gjatë vitit 2024, duke kaluar nga $168 miliardë në mbi $325 miliardë. Në fund të tremujorit të tretë të 2025, shifra arriti rreth $382 miliardë. Pastaj erdhi Greg Abel. Shumë prisnin ndryshim strategjie, por Abel vazhdoi pikërisht të njëjtën rrugë. Ai shiti më shumë asete, lejoi të ardhurat nga bonot e thesarit të vazhdonin të gjeneronin fitime dhe çoi rezervën cash të Berkshire pranë $400 miliardë. Kjo nuk ishte frikë, ishte filozofia klasike e investimeve me vlerë, që nuk po gjente më kompani me çmime tërheqëse. Apo paralajmëronte Buffett një krizë të tregut? Një nga teoritë më të përhapura është se Warren Buffett po përgatitej për një rrëzim të madh të tregut. Kjo teori mori edhe më shumë vëmendje, pasi Buffett indicator arriti nivele rekord në vitin 2026. Ky indikator krahason kapitalizimin total të tregut amerikan me GDP-n e SHB. Vet Buffett e ka quajtur këtë tregues matësi më i mirë i vlerësimeve të tregut. Në fillim të 2026, treguesi i Fed arriti rreth 232 i të GDP-s. Ilshire 5000 kaloi 215 i. Të dyja nivelet ishin shumë mbi mesataren historike. Kjo sugjeron se tregu amerikan ishte në një nga periudhat më të shtrenjta në histori. Megjithatë, kjo nuk do të thotë domosdoshmërisht se Buffett po parashikonte një crash të menjëhershëm. Ai dhe Abel nuk po shisnin sepse prisnin domosdoshmërisht një rënje nesër. Ata po shisnin sepse nuk po gjenin më kompani që justifikonin çmimet aktuale. Dhe ky është një dallim shumë i rëndësishëm. Problemi i vërtet, Berkshire Hathaway është shumë e madhe. Një nga arsyet kryesore pse Berkshire po grumbullon kaq shumë cash lidhet me madhësinë gjigante të kompanisë. Berkshire Hathaway po afrohet me një vlerë tregu prej $1 trilion. Në këtë nivel, gjetja e investimeve që mund të ndikojnë ndjeshëm në rezultatet financiare bëhet jashtëzakonisht e vështirë. Buffett e ka pranuar këtë problem prej vitesh. Për të bërë diferencë reale, Berkshire duhet të investojë $10 miliarda në një kompani të vetme. Por shumë pak kompani janë aq të mëdha dhe njëkohësisht të lira, sa për të përmbushur kriteret tradicionale të Buffett. Situata bëhet edhe më e vështirë kur hyn në lojë primi i blerjes. Një kompani që tregtohet me 22 herë fitimet e ardhshme, mund të shkojë në 27 herë fitimet, sapo Berkshire paguan premium për kontrollin e saj. Për një investitor me filozofi value, kjo nuk konsiderohet më marrëveshje e mirë. Bonot e thesarit ndryshuan gjithçka. Një faktor tjetër shumë i rëndësishëm ishte rritja e normave të interesit. Nga 2023 deri në 2025, bonot afatshkurtra të thesarit amerikan ofruan kthime prej 4 deri në 5. Kjo ndryshoi totalisht logjikën e mbajtjes së cashit. Për pjesën më të madhe të dekadës së kaluar, cashi pothuajse nuk prodhonte asnjë fitim.
por me normat e larta të interesit, Berkshire filloi të fitonte miliarda vetëm duke pritur. Vetëm në 3 tremujorët e parë të 2024, kompania gjeneroi rreth 8 miliard dollar të ardhura nga interesat dhe investimet. Ndërkohë, fitimet operative në tremujorin e parë të 2026 arritën 11,35 miliard dollar. Pra Cashi nuk po qëndronte bosh. Ai po prodhonte fitime. A e humbën Buffett dhe Berkshire bumin e inteligjencës artificiale? Kritikët argumentojnë se Buffett humbi bumin më të madh të dekadës. Kompanitë e teknologjisë dhe inteligjencës artificiale dominuan tregjet nga 2020 deri në 2026. Fituesit më të mëdhenj ishin Nvidia, Microsoft, Amazon, Meta, Alphabet, Apple. Shumica e këtyre aksioneve performuan shumë më mirë se Berkshire Hathaway. Etja Vanguard Mega Cap Growth AGK, e fokusuar te gjigantët e teknologjisë, e kaloi Berkshire me diferencë gjatë dekadës së fundit. Nga maji 2016 deri në prill 2026, Berkshire Hathaway fitoi rreth 237 i. AGK fitoi afro 398 i. Ky është një hendek i madh performance. Megjithatë, mbështetësit e Buffett argumentojnë se kjo ka ndodhur edhe më parë. Strategjia e value investing shpesh ka nënperformuar gjatë periudhave spekulative si Fluska.com në 1999, kriza financiare para 2008, bumi i AI në 2024 dhe 2025. Historikisht, tregjet janë rikthyer gjithmonë drejt vlerësimeve reale. Pyetja është nëse këtë herë do të ndodhë ndryshe. Sa i kushtoi Berkshire ky grumbullim Cash? Mbajtja e afro 400 miliard dollarëve Cash gjatë një Super Bull Market pati një kosto të madhe. Analistët vlerësojnë se nëse Berkshire do të investonte këtë kapital në S&P 500 gjatë viteve 2023-2025, fitimet mund të arrinin rreth 155 miliard dollar. Ndërkohë, bonot e thesarit gjeneruan afërsisht 34 miliard dollar. Diferenca është enorme, por edhe kjo analizë ka një problem. Berkshire Hathaway nuk funksionon si një fond indeks. Buffett nuk mund të investojë qindra miliarda dollar në treg pa ndikuar çmimet. Filozofia e Berkshire ka qenë gjithmonë blerja e kompanive të mëdha ose pjesëve domethënëse të tyre me çmime të arsyeshme. Dhe në vitet 2024-2026, ato mundësi pothuajse u zhdukën. Çfarë duhet të mësojnë investitorët e zakonshëm? Shumica e investitorëve nuk duhet të kopjojnë verbërisht Warren Buffett. Investitorët individual kanë avantazhe që Berkshire nuk i ka. Një person i zakonshëm mund të investojë 5.000 apo 10.000 dollar në një kompani cilësore pa ndikuar tregun. Berkshire nuk mundet. Megjithatë, strategjia e Buffett jep disa mësime shumë të rëndësishme. 1. Vlerësimi ka ende rëndësi. Tregu amerikan hyri në 2026 në një nga nivelet më të shtrenjta historike. Tregjet mund të qëndrojnë të mbivlerësuara për vite, por historia tregon se vlerësimet gjithmonë kanë rëndësi në planin afatgjat. 2. Cash i nuk është gjithmonë i keq. Kur normat e interesit janë të larta, Cash i bëhet një aset real dhe jo para të vdekura. Për investitorët konservator ose pensionistët, mbajtja e një rezerve Cash mund të jetë mbrojtje shumë e rëndësishme. 3. Disiplina është më e fortë se FOMO. Çdo cikël bull market krijon narrativa se këtë herë është ndryshe. Në 1999 ishte interneti. Në 2007 ishin produktet financiare. Në 2024 ishte inteligjenca artificiale. Historitë ndryshojnë. Psikologjia e investitorëve jo, Greg Abel, mund të vendosë të ardhmen e Berkshire Hathaway. Greg Abel trashëgoi një nga rezervat më të mëdha Cash në historinë moderne. Dhe tremujori i tij i parë tregoi qartë një gjë. Filozofia e Warren Buffett nuk ka ndryshuar. Abel vazhdoi të shes, vazhdoi të grumbullojë Cash dhe refuzoi të ndjek aksionet e AI në kulmin e tyre. Nëse tregjet përjetojnë një korrigjim të madh, atëherë rezervat për 397 miliard dollarësh mund të rezultojnë arma më e fuqishme financiare në Wall Street. Por nëse aksionet e teknologjisë vazhdojnë dominimin për vite të tjera, kritikët do të argumentojnë se Berkshire humbi mundësinë më të madhe të epokës moderne. Për momentin, pyetja mbetet e hapur. Apo mbron Warren Buffett Berkshire Hathaway nga kriza e ardhshme? Apo thjesht tregu modern ka ndryshuar më shpejt se filozofia e tij legjendare?